I vahet kjo punë, po nuk Ground e i Shiko, dhe kur, e di kur ma, Ja, ta pimë vetëm mos vik. ma Jezi ma ka mbushur mendjen, e kupton, që nga ana e tij s'ka asgjë. Që ta kam mbushur e kemi vënë re. Mos i thoj këtë fjali. Mos i thoj këtë fjali. Ta kam mbushur mendjen e kemi vënë re. Mos i thoj këtë fjali. Që ma ka mbushur mendjen për këtë moment. Okej. Po ata e kanë lëshuar një mufk këtu. E tërheq. Ati leverdis. Ati leverdis, ati nuk i ndryshon jeta. Ai godet, kërkonte të godiste atë Gertën atë mënyrë. Pa ky muhabet, qa bërën, qa vërtetuan, lesht. Se lesht Po vërtetuan. le se ato janë kot, budalli kot. Budallë, Hidhi shashk të plasi. po nuk është as shashk. S'është fare shashk. Është kapsoll nga këto 100 lekëshit. Nuk është fare shashk. Ai është thjesht një budallëk. Po ngjall polemik jashtë. Edhe Jozi nuk më ka treguar ndonjëherë që ka patur interes te ajo. Jozi dhe kur ka ikur natën e parë, që ishte i pari që doli nga shtëpia, Po. Jozi as nuk e takoi tamam atë. Ja bëri që kështu dhe iku. Po shumë takoi mua. Ajo e bëri, ajo ka bërë gjithmonë, ajo e ka bërë. Sa sa i ka interesuar gjithmonë të kishte një kolon brenda. Aha. Sepse ajo e dinte që të bënte lojën pak andej, pak teja, pak andej, pak andeja, edhe kishte një kolon ku të Lojë ishte. rekrutimesh ka dash të bëje, po s'është e fortë. Ai ma tha direkt, ai sa ajo S'është e besueshme. Vllai i Jozit Mondi, Jozi ma tha direkt. Po gënjen. U kthy te mua dhe tha po gënjen. Që në 2-3 ditë të para atë lloj loje donte të bënte këtu në Tani shtëpi. them, ai Duke i marrë njerëzit me komplimenta e me varje në vazhdonte. qafë dhe pastaj kur ishte puna për të zgjedhur dikë ose për të një fjalë të mirë, ishte komplet në horizont tjetër, të përmendte kurrë.